shoqëri pjedarse. Mund ta thënë edhe, bëhen varet nga konteksti, varet nga çfarë familja është rritur. Por pjesa më e madhe nuk është se marrin në shtëpi, marrin nga shoqëria. Për të qenë pjesë në një parti, siç është rasti i personit që është fatkeq në këtë rast, sepse ka përfunduar me exitus, me humbjet jetës vet. Megjithatë, problemi në këtë rast i përdorimit të alkoolit është qëse dhe s'kem nga akute, sepse nuk mund të flasim për përdorim kronik. Personi ka pësuar intoksikim akut. Nuk e di sa e saktë që është vetëm përdorim alkoolit dhe nuk ka dhe përdorim të substancave të tjera. Se mendojnë që mund të ketë një kombinim? Po, e mendoj që mund të ketë një kombinim, jo sepse alkoli vetë nuk t'i jep një humbje të konsciencës, ose një humbje të realitetit që ta jep atë tjetër. Qose kemi ta jep në cilën sasi, sa dhe kjo për shembull është pak kur e kam lexuar këtë si lajm, po mendoja, e ke parasysh? Atëherë, ka disa lloj përqendrimi të alkoolit në gjak. Niveli më i lartë ose toksik, që ne quajmë niveli ku pacienti nuk mund të mbjetojë, është letal, është nga 0.30% deri në 0.40%. Pa. Në rastin konkret, i bie që çuni mund të ketë qenë te 0.25, nëse që mund të ketë mbasi mund të ketë konsumuar një shishe të tërë. Mund të ketë konsumuar një shishe alkool vetëm ai. Mund ta ketë konsumuar. Në qarë, pra, ne hedhim në mund ta jemi hipotezë. Okay, megjithatë, si persona të caktuar me një shishe mund të bëjnë dhe vdekje. Po flasim për shishe që ka 40% alkool në një shot. Po flasim për verë, po flasim për alkool të rëndë. Për alkool të rëndë, do të thonë që ka një përqindje 40% në një teke, siç mund të jetë se duat zemra se është reklamë. E kuptoj, po tjetër. Alkoolet të përqendruara, të krahasuara me rakin ton. Po, me rakin. Do të thonë që kanë një nivel shumë të lartë alkooli, në të cilën individi nuk është më i aftë që të shikojë realitetin, humbet kontrollin. Mund të kalojë në një gjendje depresive sepse alkooli vetë është depresant. Pra ul, në fillim duke se stimulant, se them këtë gjë, se vjen i qef personi, o mbet pak atë ndjenjën e realitetit, ndjehet në qef, mund të flasë më shumë, mund të qeshë më shumë, pastaj mbasi kalon një ose dy gota, po, që i bje mbi 0.15%, po, fillon ana e erë të alkoolit, ku pacienti mund kalojnë depresion, një problem minimalist, presupozohet sikur është diçka shumë e rëndë. Po kur themi depresion më një herë, do të thonë se duket në kuptimin e fjalës të qaj, fillon të qaj. Në kuptimin kur themi depresion, depresiv në sistemin cerebral, në kuptojmë që ul valët, do të thonë e bën pacientin edhe më një herë. Pra, nëse ti nuk kur është akut po. E kuptoj. Se kalon në intoksikim, apo se kalon në helmim alkoolik që është. Mosha ndikon? Patjetër që ndikon, sepse një moshë sa merre, i bie që nivelin e eliminimit të alkoolit e ka më të ulët. Që do të thotë, ne në 3 orë, maksimum mund të eliminojmë 2 gota verë. Po marr verën duke qenë se është se më e përdorura. E kuptoj. 2 gota verë standarde po flasim. Për 3 orë. Për 3 orë. Pra e kuptoni se sa e ulët është niveli i eliminimit të alkoolit në gjak. Në rastin kur pacienti është i ri, sëmos që është 18 vjeç, rritet niveli i eliminimit sepse enzimat që janë në mëlçi ose në traktin gastrointestinal janë në sasi më të pakët. Pra rritet koha e eliminimit dhe automatikisht rritet e niveli i intoksikimit të alkoolit në gjak.